Edhe gjatë ditës së sotme u protestua në hyrje të fshatit Slupçan kundër vendosjes së një sorve të rrymës elektrike nga EVN-ja. Hyrjet nga fshati Orizare dhe fshati Vaksins gjithashtu ishin të bllokuara. Kryetari i bashkësisë lokale të fshatit, Selajdin Shahini, në një deklarat për televizionin News, tha se banorët e Slupçanit janë të gatshëm të paguajnë borxhin nga EVN-s, por jo edhe kamata mbi kamata. Qëllime dhe kërkesat tona janë që për kemi borxhe shumë. Unë personalisht për veti po tham se nuk kemi pagu për diminishën të knena, ajo është një borxh i rëndë dhe nuk kemi mundësi për të pagu. Ata po kërkesat janë tila, që kam e mujtë diqish me e zgjidh problemin me EVN-n dhe popullata këtu që kërkojnë kërkesat që i kanë, me mujtë me shtë një kablin nën të jo për qile edhe e dita shlirja e kamatës dhe me thonë me largu që me fillu për me pagu se rima duhet pagu, na e dim ata, aja është pa që tërsushme, se pa ta nuk ka jetë edhe, po jo në atë mas ka ato kamat bi kamat ka nu, edhe se ta shashe pa mosh për me shli atë borç shka ato e kërkojnë. A neve nuk kemi ato mundësi për ta realizu qatë projekt ato që e kërkojnë. Projekti jo në ashtë me hekën ata, me fillu pezam një sasit vogël asajnë me pagu, jo ato shë kërkojnë. Shahini ka përmendur edhe premtimet e parealizuara për punësim të banorve të fshatit që janë shkak shtesë për revolt. Kemi të ndu, jemi taku me drejtorin dhe me zamensin ati sekretarë, shak ka qenë ati, jemi kanë zirën kumano, për gjithë që janë të atinëve që në ato njerë, për njerë jo, kanë kërku që jo i punësojmë në 18 vetë, jo, 16 vetë, jo. Këtë ajo është një ku që i thujmë kontratë në vej para përgjëshish, mas një më të mëllë të përdive dhe i lërgonë për punë. Nuk ka që i kështë me shtrim kontratë, ta vullose dhe ta jape, në tarski me vërtetua përgjëshish me gjithë, që a i me pasën 10 vite bilet këte punë, ta këte një jarde. Dhe mundësia e tine ashtë, dhe me thonë katastrofale, kur i lërgonë për punë, a i vend të na në kohë, thotë në lërgonë për punë, unës nuk jam i tilë, shka përgjëshit në kështeti, apo dishka, nuk jam së një banja të punë. Ato kërkesat që i bojnë nuk i shkelin ato marveshës ka i folin, dhe mësë kontratën vje për në edhi, më ta ka 3 mujnë, ka 6 mujnë, ka 6 vetë, ka 10 vetë. Po, a më mvarët për asajnë në taja pebe me shkrim, unë kam kërku kresh ka të bandë, bandë me shkrim. Jo, gojarisht, se gojarisht nuk pranohet asë gjë. Protestuesit kërkojnë që para prakisht të investohet në rjetin elektrik të ullet çmimi i njësorve e të falen borxhet e familjeve me ndihma sociale. Protesta do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve të ardhshme. Si në jope Allah i shëndet, me gjitha forësës ka me umonu, ka me heqen, dhe me thonë këtë konvoj, këtë organizim të kësaj proteste, po pa potere. Se edhe fola unë sot pak, potere nuk du. Pse me dalë me shatë dikanë, me rënu, me ofendu dikanë, na kemi dalë proteste qete me banë, kërkojmë diska shka është njerëzore, jo që njerëzore.